këtë fletarej se në që shumë interesant. Besoj që ju e keni pas musafer shumë here, prokurorin atë hershëm, zotin Syl Hoxha, dhe a i ka dhoni deklarat që me pas Syl Hoxha, një shef, edhe që tash, do të që ka pas atë here, e a i shefi atë hershëm, me thirë dhe me vetë me onë kadal. Deklarimet janë publike, nuk është të folë tu pi raki të Martini, se të Martini kur pen raki, unë me folë qatë dush. Po e në deklarimet në cilësit të prokurorit, që ka deklaru që ka pas presion, respektivisht kërkesa, të zyrtarve të caktum, që kur nuk i ka dhonë emrat e ti, emrat e tyre, që kanë tentu apo kanë diku të aj për tërheqje të fletarejsit. Me konën prokuror, për nuk jam, po me konën dhe dikush tjetër prokuror që nuk është, e kishë thirë, sepse aj nuk ka imunitet për keqë përdrem dhe tyre zyrtare, jo, e kishë vetë aj ma në kanal, kush ty të boni presion për me heqë fletarejsin, apo aj nuk e ka tërheqë fletarejsin, mërem i vesh, po ka deklaru që ka pas presion. Momentin që të bëndi kush presion, kush dhe që është i fuqeshëm politikisht, asa, ti si dëshmitar duesh me deklaru, për nëryshe, mund është me shku dikon ku i keshë të tjirë. Kush ka qenë asintarja gjuzë Shqipe e Oliver Ivanovicit që i ka kriju alibi Oliverit? Thuj edhe njerë pytin? Kush ka qenë asintarja gjuzë Shqipe që ka dëshmu në proces gjytësor dhe i ka kriju alibi Oliverit? Jo, ato unë nuk e di, po unë e di për shamull që një prej asistenteve të ti, dhe të që është e akuzuar këtu, që dyshohet si pas Prokurori Specialet Republikës Kosovës, që i ka manipulu apo i ka heqë kamerat. Dhe sigurisht që ajo ka avokat saktum, unë e di që një prej teorive të mbrojtjes së saj ka qenë që aja nuk din fare për IT, dhe të nuk ka lidhje për teknologjin informative, po mundet me pas, eventualisht, kjo është që është gjykatës, jo jemja, eventualisht nuk dushmekon shumë i meqëm Einstein, për me heqë dhe të një prizë prej rrymës, që ka që vynë për munal kamerat. Edhe besoj zotë i Kozhani për vërtet të nëte. Unë e mendoj se në rrasje... Veq e kom kreshën, nga bolande. Elemente që duemi mi kopë. Deri sa është ngumë që është Serbia, është fajtore, tjere tjere, po më mendoj që duemi pak me analizu anën tonë edhe qka na nuk dim për institucionet tonë edhe një mjëtari kërkesës e logariz prej shtetit tonë edhe njerëzve që punojnë institucionet tona pëse është të leru dhe pëse është mundësu kje punë. Elementi i partë të që na ende e kemi të pas gjithë. Pse Milan Radeqishi kam rrimu aratis pak minuta para se mi hi policia dhe me arrestu për Oliver Ivanovicin. Policia, IPK-ja, Prokuria e shtetit nuk e din kush e ka njëftu Milan Radojqishin për më aratis për këtë rast. Edhe enda është kutije Pandorës, kërkush të kam ri me zbulu. Njeri tjetër e cili është aratis është Zhelko Bojiqi, ka qenë shefi operativës të policisë në Mitrovic, edhe ajo është aratis për këtë rast. Pra, dy targetat kryesor të hetimit kanë mri më aratis, dhe na enda nuk e kemi përgjigjen kush i ka njëftu këta njerës të policia për ju hen mrena. Nuk dyshojnë e ekipin e cili ka qeni angazhum në jetime, mirë po, ona tjetër neve në delë që këta njerës kam pas ndikim bukur të malë në njësit të tjera të policisë Kosovës, edhe ndikim të malë në politikë, edhe dikush këta njerës ju ka kalëzu për mua ratisë. Qka ka prodhu aratisja? Në momentin kër nuk është i dyshim të kryesor, i arrestum, aratisja kryan e para frikë për dëshmitar, dhe dyta kryan ndikim politikë për të dhe mënyrë që krejt rastin mas ne me vazhdu me qenë i pa trajtum.